Sot në kuvendin komunal është mbajtur diskutim publik me farmacist për caktimin e orarit të punës së tyre. Këtë rregullore për plotësim ndryshimin e orarit e kanë prezentuar nën kryetari komunës Lulzim Aliu, drejtori i shëndetësisë Kemail Emini dhe drejtori i zhvillimit ekonomik Balton Dërguti. Nën kryetari Aliu ka propozuar që orari i punës për barnatore të jetë i njëjtë në dy sezone dhe të fillon në ora 8 e të mbaroj në ora 22, ndërsa orari kujdestarisë për barnatore të dielë dhe gjatë festave zyrtare të fillon nga ora 8 deri në ora 8, ndërsa duhet të kujdestarojnë 10 barnatore. Orari punës me qenë prej orës 8 deri në ora 22, kjo po i bje që prafërsisht 2 ndrime me pas, që me mujtë mu edhe ju me përbalu tamam veshme 2 ndrime të punëtorve. Orari kujdestarisë për barnatore të dielave me qenë prej orës 8 deri në ora 8, do më 24 orë, edhe numëri tyre me qenë 10, edhe këto tani e bisedojmë. Orari kujdestarisë natën, me qenë prej orës 22 deri në orën 8, ta shkëtorën 8 e kemi menu mëngjes, mësë me fillu për orës 7, se disa ka pas kërkesa me fillu për orës 7 mëngjes, po dhe këto tash duke me pas parasysh një element që në shumicën e banatorëve janë vajza, janë gra, që kanë obligimet e fëmijëve, çerdhëve, çka po diun, që është më mirë me fillu për orës 8. Edhe orarin që propozohet, që vendoset për të miratohet në kuvend, me qenë orar i respektueshëm. Domethënë, do ta kemi edhe këtë kujdes, që kur ta vendosim, do të më vendos si tillë që më mujt me zbatu, se në të kundërtën tani do të patjetër me pas edhe sanksione. Nuk mui me donë ku dëmonë qytetin pa barnatore kujdestare, edhe gjatë vikendeve edhe gjatë natës. Farmacistët me gjithat ishin skeptik para këti propozimi, si rjedhoj nuk pati pajtu e shmëri se qëfar orari mund të përshtatej të gjitha farmacive. Vërtetët që Grine ka pas kujdestarin e vetë një në frezaj, pa ja regulore nuk është përmbojt për asni dhetë. Barnatore tjera kanë thyat rregullore dhe na detyrimisht na detyru me ndërprej kujdestarin. Ku një kësësht dhe në ora 2-3 natës, kanë nejtë qelë kujdestari tjera, ku të folmi realisht në bitë gjitha, matë për përfitime financiare, nuk matë për bitë gjitha etikë. Se dhe në 2 pëmon, mas 2-ve u mbyllë, ma e grini dhe në mëngjes. Mas 2-ve është asë rimbërsimet e pëntorëve janë konë pa mundra. Ta jena dytëru me mbyllë që një 2 mujë. Po mbit gjitha, na jena me përkra individin ose qytetarë nëse pëntorin. Na jena pro së e regulorët. Po kjo regulorët do të më mirë mbajt. Nga gjithë bërnatorët e frezajt. E jo, pse ka dikosh kujdestari, e shka për në dikosh me drita shkymë. Jemi kundër këti veprimi, kundër këti ligjose kësaj rregullore, për arsye se ne si kompani operojmë shumë komuna të vendit tonë në Republikën e Kosovës dhe i dim shumë mangësit dhe arsyet pse nuk do të ndoshta më mbajt kja. Ne si kompani jemi kundër këti vendimi, ata që dojnë në mbajt kujdestarin, le ta mbajnë, të kjo orari prej orës në 8 deri në orat 8 që i përpëshin 24 orë, është pak problem, së do të me punu me 3 ndrinjme, nuk i di banatorët që shka me funksionu në këtë veprem. Kësë është letë, notën, është kërkeset mas do me dhe janë të vogla, janë për një ampullë, për dy ampullë, për të i, po janë shumë dhe mëzdoshme për klientë. Që së në të imë, është, e kemi të jesëm ishtë 10-10 orë, dhe mas do me dhe s'me interesojnë, mas dhe s'me interesojnë. Po me që ta do të minu një regullor që edhaj që rejnë natën, bile ta ketë një benefit. Spam një benefit, ta ketë një livet dhja dhe ekonomike, në të pak të në të paguj pëntojnë, të paguj rrimën, të paguj ato gjana që i takojnë gjatë të jorojtë. Pse s'kish me qenë që kjo horor dhe 10 me 8, po 8 me 8, shërbimet shëndetsore, ose shërbimet, se kjo edhe kjo një shërbimet shëndetsore. Zakonisht edhe në spital, edhe në mjekësi familje fillojnë ora 8, 8 me 8 më nxes. 8 me 8 fillojnë. Edhe aty fillojnë kujdestaria natës. Edhe na im shërbim shëndetësor, sukur spitali, sukur mjekësia familjare.
Unë e di që ata nuk e kanë let, se të pak të këta një vetë që s'ka këtë staj i natës, a di së balafacimi e probleme është më nxetë, ku shkojmë nxetë, së njëri vjej i revoltuam, të mare për juve, mare për komune, mare për drejtuel, mare për shërbime të amatë fikështë i bani, thot, unë jam dytyru mërë natët më shkojmë për 30 cent me blenë jam punë në Prishtinë. Ndoshta marë sysh me kishtë me qenë orari i regullë 8-9, pasi që edhe pas orës 9 do t'jenë pas varnatore kujdestare, që unë e prapë e shohë si numër të lartë, që ne kemi pas një praktikë në gjajshme që pandemisë, ku kërkesat pas orës 9 kanë qenë shumë të vogla, kështu që e ndëvojshme kishtë me qenë ndoshta në region të spitalit, më dhëmë varnatore që operojnë në zonën e emergjensës me punu 24 orë, ndërsa në 5 ose 4 zona tjera me funksionu dheri në ora 12. Pra në këtë propozim vendem që është 18, edhe kujdestari të krejt për respekt ndaj qytetarëve dhe respekt ndaj komunës, ama çdo ndryshim për kësaj, unë nuk e respektoj. Ata që s'dojnë me mbojt kujdestarin, që do këtë mundem, shma shumë e lejtë, mujnë me dorëzu kujdestarin, edhe e mojnë ata që janë, që dojnë me veç me respektu këtë orarë. Do më thonë ka zgjive përse cëllëm e totë, kush do në manë, kush do nuk e manë, ama do të më lejmë rrë për atë punë. Edhe pse u diskutua shumë për këtë çështje, në fund të këtij takimi u vendos të formohet një komision i përbërë nga 8 anëtarë, ku përfshihen farmacist, përfaqësues të UDS farmacistëve, inspektor e zyrtar nga komuna, për takime të radhës dhe diskutime që çojnë deri në përcaktimin e një orari konkret.